Siç e para lajmëruam edhe më herët, tani do ta kemi në linje direkte gazetaren ton Aida Ziberi bashkë me mjekën e përgjithshme Sefiane Bellçishta, ku do të flasim për parandalimin e sëmundjeve të zemrës dhe kontributin e mjekësisë familjare. Do të shohim nëse Aida do të na dëgjon nga linja direkte. Pa. Përshëndetje Aida, si je? Përshëndetje edhe për gjithë ata që janë në studio. Faleminderit, mirë. Do të nisim këtë ditë me mbarësi, duke shpresuar që do japim informacionin e duhur për gjithë ata që duhet të dinë rëndësinë e sëmundjeve kardiovaskulare dhe mbi gjitha motën e sivjetme që është veprime zemër për zemër. Kjo ditë ka për qëllim rritjen e ndërgjegjësimit dhe edukimin e popullatës në shfaqjen e sëmundjeve kardiovaskulare, si dhe përmirësimin e masave parandaluese që mundet çdo herë mjeku am të jetë për to. Sot për të filluar këtë temë, sigurisht se mjeku am është ai që çdo herë vë dyshim këto sëmundje dhe jo vetëm, por për të kuptuar detajet se si duhet të parandalohen këto sëmundje, sa duhet të vizitojmë mjekun am kur dyshojmë në sëmundje të tilla, sot do e nisim këtë temë me doktorishën, ashtu siç paramendove edhe ti, Sefiane Bellçishta. Përshëndetje doktorishë dhe faleminderit që ndatë kohë në këtë ditë të veçantë për gjithë Matelbardhët, por edhe për gjithë popullatën. Faleminderit për vizitën dhe përshëndetje shikuesit e gjithë Anëbardh. Ne si mjekam e kemi për detyrë që pacientët të bëjnë preventivën dhe kujdesin e atyre ndaj shëndetit të atyre pacientëve. Më të përqasje si vjetë ka qenë vërstëmundjet kardiovaskulare, që mund të përfshihen shumë sëmundje në ato i ndarë në tre grupe, në grupin e parë hyn në sëmundjet kardiovaskulare nëse ka ndëmundje të reumatike të zemrës, sëmundje inflamatore të zemrës, sëmundjet kongenitale të zemrës, si dhe insuficiencën, aritmin dhe angina që janë shtrëngime që kanë në kranorin. Dhe pjesa tjetër kardio është me këto sëmundje që janë me sistemin nervor të trunit. Kemi të disa pacientë paraqitet gjakosja, ku bëhet dhe ishemia në trunin. Si dhe kemi sëmundjet kardiovaskulare që përfshin edhe enët e gjakut që kanë tromboza. Ata trombozat mund të jenë të ndryshme në venët e thellat të ekstremiteteve të poshtme, apo në një vend tjetër edhe mundemi edhe në zemër të paraqitet si emboli, që janë një ndër shkaktarët më të mëdhej për sëmundjet kardiovaskulare që çojnë deri në vdekje ke pacientët. Ne si mjekam preventivë bëjmë thirrjen pacientët në grupë moshën ne kemi të caktuar, për momentin 35 vjeçar deri në 55 vjet, u bëjmë analizat e gjakut me që përfshihet sheqeri edhe statusi të lipideve dhe nëse ka nevojë dhe anemia të disa pacientë. Me këto parametra bëjmë edhe një EKG të pacientit dhe pastaj pacientin e masim, ngjarësinë, belin e pacientit, peshën e pacientit dhe si pas asaj mbushim formularin dhe më një natë formularin do të na dalë se pacienti a ka rizik pa këto për sëmundjet e zemrës. Kemi në tre faze ata, faza e parë, e dytë dhe e tretë. Dhe në EKG, nëse shofim ndryshime në EKG, atëherë edhe në parametrat e lipideve, atëherë ne mund të mirërisht të japim pacientëve terapinë edhe fillojmë një terapi monoterapi për hipertensioni, se u paraqitet edhe tensioni lartë e disa pacientë, atë disa nuk kanë tension. Ata që kanë tension, fillojmë më njerë me preparate me dosë më të ullët dhe e thirim pacientit çdo 3 ditë që të shohim se si ndikon ai preparat. Nëse shohim se nuk ndikon preparati në ditarin që e bën në shtëpi pacientit, atëherë më një kërkim ndihmë prej shtëpisë së shëndetit në sistemin sekundar të shëndetësisë. Edhe ata e marrin normën në dorë, pastaj neve na përcjellin. Mirë po ke pacientët që nuk kanë tension, paraqitet hiperlipidemia. Edhe ai është në faktor rizik i dytë, do të thotë se ne mundemi të japim edhe statine të ata pacientët, edhe do të shohim pas një muaji kontrollën e apinë pacientit. Nëse ka ndikuar ajo dozë, atëherë vazhdojmë atë. Nëse nuk ndikon, atëherë përsëri që në shëndetësinë sekundare. Në shëndetësinë terciare, eventualisht nëse kanë
angin, shtrëngim të zemra, u vinë këtu me dhimbje në krahënorin, me po ato dhimbjet mund të jenë prej luktit, mund të jenë prej ftofjes, mund të jenë edhe ne që ta kemi më le, bëjmë EKG, në EKG më nga dhe shokë ndryshimin se ka ishemi të në ato vektorët V1, V2, V3, V6, edhe atëre marim më njerë me uzim urgjen në shëndetësin terciare, pacientin dërgohat. Po, doktorishtë, më intereson se sa kanë filluar të vetëdijsohen populata dhe t'i bëjnë kontrolet e rregullt atë mjeku anë dhe në fakt sa vinë në kohë ato para se të shfaqen këto simptoma? Për këtë punë kemi pas shumë probleme para disa viteve. Tani ma janë vetëdijsu se u aqim neve nga një letër pacientëve që të vinë pa tjetër, ose dikush vinë vetë, ma dëgjon njëra tjetër në bisedojnë, ose pacienti me një litetit se kanë atë kontrol sistematike këtu edhe vinë edhe ata pacientë. Si dhe i thirë, edhe në thirje me telefon që të vinë që në ne ma letë të kemi, qatëm ditën e parë pasyurën e gjakon, të nese me ndu të jenë me ushqim, që zemra të jetë në nivelin e duhun, se në kur është me unët, atë zemra është e ma poshë edhe parametrat nuk dalin si duhet. A kështu kër janë të me ushqim, qasja është ma e real të pasyurën e gjakon, për preventivën plasin, se nëse janë të sëmur me më një presim ashtë i ngim pacienti apo i pangim. Po, ndosë që në moment të fundit të paraqitën të ju dhe me njëherë ju të jetë një udhëzimin në vendin e duhur ku duhet shkojnë në kardiologi? Shumë herë vinë këtu në pacientët me dhimbje në krahënorë kanë edhe kanë janë të zbehtë në ftyrë. A kanë ndosë edhe kur është vomë? Vomë, është një djersi tjetë, mirë po ne prapë japim preventiv një terapi dhe disa të mbrije pacienti në shtëpinë, në këtë shëndetësin terciare. Mi për në atë potirim edhe ndima në shpit, ne vëndëm këtë linjen të venve me infuzionin, që ata kur të vjen ndima në shpit, jape edhe diçka tjetër ne qka s'kemi dha. Gjithmon të jemi të gjithmon në komunikim me shtëpin e ndimës të shpit. Në thënë, këto janë njëtë metoda që ju i jepni për herë të parë, në thënë para se të kalojnë të kardiologu. Edhe atë është pacienti është në ditë regullë dhe atë është në duhet të sigurta. Edhe këne këtu ne bëjmë parandalim që mos të avansohet, se i më fatë ndodhin dhe njerë edhe së mundit e zemës të atake tjerë më të shkeshta edhe mund tjerë patale. E për të ndërprej, ne japim të preventivën. Pa dushim, ju bënim vlerësimin e për gjithë shokin dhe meshtë. Doktorishtë, hiq më larkë se dje, ju e një këthyrë nga një seminar i rëndësishëm që mërë një pjesë pothuaj se gjdo vitë në Greqi, ku tema edhe e si vjeqme ka qenë dita botërore e zemës. Më thoni se si ka duha dhe qëfar u tha në këtë seminar dhe sa po ndimojnë këto seminare për të punuar edhe ju vazhdimisht me pacientët dhe për të fituar edhe më tepër një huri. Kjo është gati gjdo vit me datën 29 për dita e sëmundjive kardiovaskulare. Bëjmë në seminare që angazhome për disa shtëpive farmaceutike ose vetë për shtetit. Këtë ratë ishim në Greqi edhe qasja ishte multidisciplinare që të kemi marim pjesë edhe mjekët anë, mjekët internist kardiolog që dhe mjekët kardiolog të shëndësit terciare. Edhe u qasja ishte biseda ma të për ne qka kujdesi, qka shërbime shu japim pacientve. Ne u tërgum aty, ne s'para njerë edukimin për ushqimin, edukimin për aktivitetet fizike t'i kënë, mbi peshen për ta, ose mbi peshen është një ndër faktorët më të që vindel në smutjet kardiovaskulare dhe fatale dhe njerë. Ma të për akcentu dhe diabetit, se sheqeri kur është shumë i lartë në gjakun, do të bënë do plaka që mushtojnë enën e gjakut, enën e është më rezik për pacientin dhe vjen deri në vdekshmëri. Si dhe pastaj këto ushtrimet thamë fizike, edhe në të mjeku amë të bje më shpesh që të bëja analizat përëm në 3 mujë, pa në 6 mujë dhe njëherë në vjetë pacientit të bje. Analizat e gjakut? Gjakut, po. Si mas rasaj, dhe të shofim se si është nivelli i shekerit, nivelli i lipideve. Fillimisht dhe në fond dyshime të lojnë në analizat e gjakut? Në analizat, në ato, po, edhe simptomet e pacientit. Dhe një pacient parë që thot ka etje, kanë poliuri, menë marje, pa tjetër në pasyurën e gjakut.
Pa pasqyrën e gjakut nuk shqitet shëndeti i pacientit. Ne simptome do t'i shohim, mi po në pasqyrën e gjakut e kemi ma letë për të dhanë terapinë pacientit. Po. Edhe me terapinë ne fillim me japim një për diabetin, një tre muaj, ma të bëm shekerin e më shefu, si të populli, edhe nëse aty e nivelli ullët, atëre vazhdojt me atë terapinë. Nëse e nivelli lartë, atëre shko në shëpinë se sekundare të shëndetësisë. Qa, doktoreshe, keni rastisur që të keni edhe moshat të reja në ordinancën tuaj që paraqiten me këto probleme? Po, kemi edhe smundjet kardiovaskulare nuk shohin moshën. Kemi edhe fëmijë të posalindur, kemi edhe fëmijë ende pa urinë, edhe këta paraqiten smundjet kongenitale të zemrës. Kemi edhe ashtu, kemi raste me janë bërë operacione, se ende më i trajtojmë me këshillat, më të përdojt të ushqimi, kujdesi edhe aktiviteti fizik. Qa, pas seminarit që ishi ditën e djeshme në Greqi, ju po përgatiseni edhe për seminarin tradicional që organizohet nga Shoqata e Negrës Shqiptar në fund të tetorit në qytetin e Strukës, tani në sa vite me radhë, në thënë jeni pjesë e këtij seminari. Çfarë konkretisht do paraqes ky seminar si pjesë? Akcenti më të për në këtë seminar është sëmundjet kardiovaskulare dhe sëmundjet të fëmijët. Dhe të kemi tema pediatrike të gjithë në të gjithë lamit, pre internisve, kirurgve, të gjithë, dhe tema të lira dhe të kema. Dhe poste prezentime dhe të kema. Jeni shumë aktive edhe në seminare të ndryshme, duke mos në anashas njëherë edhe pacientët në ordinancën duaj, sepse rëmuje keni gjithë dhe këtu në edhi dhe gjithësi pranua fesën që t'jeni pjesë e lukmidinës për t'ju përgjigjur tyre pytjeve dhe për t'i nda këto këshilla sigurisht me gjithë shikuasit tanë që nga kjo mëngjes për të vazhduar pasaj edhe me mjekun ton kardiolog që dojë kemi në studio pas pak me kolegën Balbonën, por për fund të kësha dashër doktoresh të i na jep një ca këshilla për gjithë ata që duan vërtit të kënë një kujdes më të veçantë që mos të vitani para se të vinë të ju të kalëm direkt të kardiologu për trajtimin e këtyre samundjeve. Kisha këshilla të gjithë pacientët higiena personale për më tepër është e vlarja e duarve, ushqimi i shëndetshëm të merë, temperime, zarzavate të ndryshme, aktivitetet fizike mos i lanë mangët, nëse s'kanë kohë, barem në shtëpi të bëjnë disa hapa një gjysore me marrë aktivitet fizik, edhe atë edhe të kemë një zemër të shëndosh dhe një jetë më kvalitetet. Pa dyshim, shumë faleminderit dhe ishte kënaqësi që të kishim në program sot. Faleminderit. Atëher, miqtë dashur, pas deklaratës apo këshillave që në dha doktoresha Sepiane Bilqishta për ditën ndërkombëtare të zemrës, ne tani ju lëm në shoqëri edhe me historikun e kësaj dite, të cilën besoj që do e paralajmëroj tani Balbonën, duke shpresuar që elisëm bukur me këto këshilla mjekësore për gjithë juve që ndoshta edhe nuk keni qenë të informuar që sot është dita ndërkombëtare e sëmundjeve kardiovaskulare apo ndryshe e sëmundjes së zemrës, për të marrë më tepër këshilla edhe nga mjeku kardiolog që do vijoj nga ora 10. Faleminderit Valmona ty dhe përshëndetmi të gjithë në studio, përshëndet gjithashtu edhe gjithë shikuesit që patën mundësi të na ndjekin tani. Faleminderit shumë Aida që më datë kohë për të na dhënë të gjitha këto këshillat dhe për ta kremtuar në fakt së bashku edhe ditën e zemrës që të gjithë ne të jemi sa më koshient për shëndetin ton fizik, mirë për mbi të gjitha po ashtu edhe mendor.